Rion, mirë mëgjes. Çfarë po ndodh me Zotin Aradinaj? Ai duket se nuk është rrequr nga gjithçka që ka thënë dhe para se të shkonte në gjykatën e Halës. Në fakt, kështu është pritë edhe në Kosovë, që Nasim Haradinaj të rithot ato që ka thënë gjatë edhe në Kosovë, jo vetëm në konferenca që përmenden aty, për edhe në studio televizive. Vazhdimisht, Nasim Haradinaj ka përmendur se nuk e një gjykatën speciale dhe se do të punoj kundër shpërjes së kësaj gjykate, duke shtuar po ashtu që si pas ti mandati i saj ka kaluar në gusht të këtij viti dhe se tashmë ajo është edhe me afat të skaduar. Pra, që ka thënë dje në seancën e parë nën kryetari Ovolë UÇK-s, është praktikisht që ka thotë vazhdimisht në publik dhe këto janë qëndrimet e ti, por edhe të organizatës së veteranëve të luftës. Pas nesër, ose pas nesër, datë një, do të kemi edhe parashitjen e parë të kreut të OVL UÇK-s Hysni Gucati para prokurorve special dhe ai nuk është ka që ashpër në fjalë, pra në diskutim, për do të shojmë praktikisht, do të mund shojmë praktikisht të njëjta gjëra që ka thënë dhe Nasim Haradinaj. Qëndrimi i organizatës veteranëve të luftës është që nuk e njohin gjykatën speciale, se do të punojnë kundër gjykatës speciale, ata madje patën iniciuar dhe një mundësinë e zhbërjes së kësaj gjykate nga deputetet e kësaj legislature, gjë që nuk është si me thënë, nuk është shqyrtuar kur nga ta dhe mbi këtë arsye, pra mbi këtë bazë, kam bërë dhe ato tri konferenca që përmendën edhe në fletarestin lëshuar për të, ku ata japin për media dokumentet të cila si pas gjykatës i takojnë punës së prokurorit të specializuar, që konfirmon faktin që ato janë të gjykatës speciale dhe se ato nuk ishin për publikim. Ta shaj nuk ka ende akt akuz, por si pas prokurorve aty u tha që shpejt dhe të ngritet akt akuzat, shojmë edhe kërkesën e mbrojtjes që ajt mund të potencialisht të lirohet dhe procesin dhe ajti të vazhdoj në liri. Mirë, Rion, faleminderit për këtë sqarim.